miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus. It was a mistake in the first term for Jared Kushner and Ivanka Trump to serve in the White House. I think they damaged themselves. I don't think they will serve if there's a second Trump term. I think putting his daughter-in-law at the Republican National Committee really is an embarrassment. Sot do të kemi ekskluzive përsëri ambasadorin Bolton. Situata në Amerikë, largimi nga NATO, rreziqet në Ballkan dhe pse po tolerohet Rusia. Por çështjen e parë që doja të trajtoj është nepotizmi, dhe kjo vure me Jared Kushner dhe gruan e tij kur emëruan si këshilltar në shtëpinë e bardhë. Dhe Bolton do të thoshte që kishte një fatkeqësi, ata dëmtuan shumë veten e tyre, por kjo nuk do të ngjasë në një administratë dytë. It was a mistake in the first term for Jared Kushner and Ivanka Trump to serve in the White House. I think they damaged themselves. I don't think they will serve if there's a second Trump term. I think putting his daughter-in-law at the Republican National Committee really is an embarrassment. It has nothing to do with the people involved, but it shows how few people out there Trump really trusts. And that is what is more dangerous about that, rather than these people getting the positions, is the loyalty test that Trump will impose in a second term on his advisors, cabinet officials, and others, which is, will you be personally loyal to me as opposed to the Constitution? Obviously, the president makes the final decisions. This is not a question about advisors making the decisions instead of him. The president will always decide. But no president, including Donald Trump, is served by a bunch of yes men or yes women who simply execute the first thing that comes out of his mouth. Every other president has figured that out, but not yet Trump. And that's another real danger of what kind of administration he will have in a second term. The one ray of hope in there is that Trump will be a lame duck the minute he takes office, because the Constitution prohibits a third term, even in his situation where he'd have two non-consecutive terms. It's 2 terms, period. So if he's elected, he will be in his last term the day he's inaugurated. Jared Kushner ka arritur që të largohet nga administrata e presidentit Trump duke siguruar një loan rreth $2 miliardë nga Arabia Saudite dhe ka ngritur atë fondin e tij. Problemi është që në Manhattan njihet si më i dështuari në real estate. Është godina e famshme 666 në Park Avenue, ku ai kreu një blerje me sasi shumë të madhe, e dëmtoi shumë dhe bankat ishin gati të sekwestronin këtë pasuri. Futi aksionerë të shumt, asnjë bankë amerikane nuk e jepte kredi, dhe duke shfrytzuar postin e tij si këshilltar i presidentit Trump, arriti të marrin sasi të mëdha nga Arabia Saudite, çka është një problem i madh e lidhur me nepotizëm. Nepotizmi është një frazë që ka nisur nga Vatikani kur Papa emëronte nikurit e tij postët të rëndësishme, dhe kjo është e dënueshme në politikën amerikane. Nëse ka një hearing në Kongres për korrupsionin e Hunter Biden, në një administratë tjetër kur Kongresi kontrollohet nga demokratët, do të ketë hearing për Kushnerin pa diskutim. It was a mistake in the first term for Jared Kushner and Ivanka Trump to serve in the White House. I think they damaged themselves. I don't think they will serve if there's a second Trump term. I think putting his daughter in problem. The Kushner family has got this building, trophy building in New York, 666 Fifth Avenue. And Jared goes into the government with the clock ticking and a loan due of $1.4 billion on the building that was due on February 2019. And domestic lenders and investors had made it very clear that they weren't going to touch this building with a 50-foot pole. So the only solution lay with foreign money. And you have to then look at everything Jared Kushner does abroad and in the Middle East in that context. Shocked Rex Tillerson, whose sort of biggest mistake
was thinking that just because he had the job title Secretary of State, he actually was Secretary of State, because Jared Kushner immediately took the Middle East off of his desk. And it was Jared who pushed for the first US official visit to be to the Kingdom of Saudi Arabia, which was something that really alarmed a lot of much more experienced people in the State Department, the National Security Council. You know, Saudi Arabia is not a place that has any shared democratic values with the United States of America. And what no one knew at the time was that Charles Kushner had met with Saudi Arabia's great rival in the region, the rulers of Qatar. He'd met with the finance minister of Qatar, a very small country where there's an American air base, but it's very, very rich. And Charles Kushner had asked for $1 billion to save his building and been turned down. So in that context, Jared is then pushing the president towards Saudi Arabia and having very private communications with the future Saudi crown prince, nicknamed MBS. No one around him has any knowledge of what is in these communications. But MBS, we now know, had promised Jared money to subsidize his peace plan, and money for who knows what else. What we do know is that the theme of this visit to Saudi Arabia was meant to be cooperation in the Gulf. And 10 days after it, the Saudis made a complete mockery of the whole thing by blockading Qatar. Rex Tillerson, who was with the then Defense Secretary James Mattis in Australia, was utterly horrified because Qatar has an American airbase. That is our security at risk in the region. And Rex Tillerson and James Mattis both knew that the Saudis would never have dared lead a blockade of a country that has an American airbase without getting a green light from the White House. And they knew that Rama ka drejt kërkoj investime, por pasuria kombëtare nuk është pasuria e Ramës, nuk e kalon as i ati as e janë, dihet që janë familje të varfëra. Dhe një ishull si Sazani, që ka qenë bazë ushtarake, për post tirave ka rëndësi se mund bëhet përsëri bazë ushtarake dhe nuk është një pronë e pambrojtur. Duhet kishte një konkurs të hapur, të afroheshin për të parë në qoftë se do të vinë realisht. Çfarë ka ndodhur me Juri Kushner? Nuk ka para. Ka një fondacion, një fond të madh menaxhimi me paratë arabe. Në qoftë se do të kishte të paktën $200 miliardë, do të kishte paguar bondin detyrime kusht për presidentin Trump, i cili ka shkuar në 30 banka amerikane dhe askush nuk po i jep këtë bond ndaj gjyqit që ka dhe mund të sekuestrojnë disa nga pasuritë e tij. Si sekser, Kushneri do të bjerë një oligark rus, Dobronin, i rrjeteve të hoteleve Aman, duke përdorur paratë arabëve dhe duke fituar në kurriz pasurisë kombëtare shqiptare. Në këtë mes është dhe një sekser tjetër, Grinell, një skandaloz si ambasador në Gjermani kur e dëbuan, i llastuar i fëmijëve të Trumpit, servil maksimum, pati një emrim të përkohshëm i drejtori i inteligjencës amerikane, dhe ka shfrytzuar të dhënat në atë marrëveshje jo ekzistente midis Serbisë dhe Kosovës, ku ai çështë shumë anën ekonomike, për ta kthyer në dollar, miliona dollar në Shqipëri dhe në Serbi. Vetëm ky kontakt Beograd-Tiranë e nxjerr Ramën keq. Në Beograd kanë dalë dhëna që ajo pronë ushtarake do të jepet me 100 vjet falas ose 20% dhe akuza ka se Vučić është shumë i zhytur. E njëjta që ndodh edhe me projektet e Kushtrit me paratë arabe për të futur oligarkun rus, ndërkohë që nuk dihet se si do të jetë kontrata e Ramës, kur si nën kontraktor mund të jetë Kastrati, i cili ka shkuar dhe në Mar-a-Lago, ka pasur një takim 3.7 sekonda edhe me Trump, duke u futur nga Grinell. Grinell është dikush skandaloz, open gay dhe konservator, nuk shkon, nuk ka se si. Po jap dhe njëherë nga fokus kur ai fliste për këtë marrëveshje kur firmosën përfaqësuesit e Kosovës dhe të Serbisë dhe Trump
Për çfarë firmosën? Firmosën që këta të dy do të binin dakord të bënin një marrëveshje. Dhe ajo që unë nuk e harroj, ai nuk e di Schengeni, thoshte Schengen. Kaq është ky profesor i cili ka marrë me mijëra dollar nga shqiptarët në Michigan, por me miliona dollar nga Vučić sa herë që vinte në Tiranë. Opozita duhet flasë. Ai merr të milionat të ndjek. Which was that this was a historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Schengen zone. He talked about the mini Schengen zone. He talked about the mini Schengen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. The U.S., not Kosovo. Can you clarify what that means? Historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Schengen zone, which is now going to be an economic region. So, agreement. Did they sign an agreement with each other, or did they sign an agreement with the United States? They signed an agreement to work with each other. They didn't. They did not sign with the United States. We're not a signature. President Trump signed something. We watched him. Yeah, correct. What did he sign? What did he sign? He signed a, how would you describe it, basically a letter acknowledging that they are going to work together and do this agreement. Maybe it's easiest to ask this way. Can you just lay out very specifically what each gentleman signed today? What was that? They both signed agreements to work together to normalize their economic and commerce relationship. Agreements are not the same, right? For They both are sides. 99.9% the same, but of course there's one point that's different at the very bottom. Pse është skandaloze kjo, sepse rrjeti i hoteleve Aman ka pronar një oligark rus, i cili e ka dorëzuar në shtetësinë ruse që në 86 ka në shtetësi zvicerane dhe suedeze me sa di, por një media madhe amerikane ka pasur një gjyqme të se publikoi se ai ende ka pasuri atje. Gjoja i kalon me emrin e tij. Mos po njihet si oligark rus. Tek rrjeti i hoteleve Aman ka qenë shefi sigurisë kombëtare, shefi sigurisë mekanik. Njeriu që ka punuar me oligark rus. Ka ndonjë rreth një vit. Është kjo rastësi, sepse mekanikët është personi që ka tundrë miliona dollar, sipas medias djathtë amerikane, dhe Kastrati është njëri prej tyre. Pra nuk është rëndësi, janë disa pika ku Rama del keq. E para tregon që Rama ka frikë, mendon të fitoj Trump dhe duhet ta mbajë mirë me Crown, pra të blej heshtje. Spak duhet hetoj në çastin e parë që do të ketë një kontratë. Atë diskutim duhet shkojnë në Spak. Shqiptarët duan investime amerikane. Po duan investime ashtu si amerikanët kanë bërë në Serbi, mbi 20 miliard dollar investime në Serbi. Pse? Sepse ligjet ekzistojnë, prona njihet, ka punëtor të kualifikuar, madje edhe Erdogan ka shkuar 34 miliard dollar investime atje. Te ne jo. Ne kemi pasurinë e turizmit, kjo dihet, por jo të falësh një ishull, një hapësirë të madhe, një pronë publike, pronë të gjithëve, dhe kjo do të ketë pasoja. Opozita nuk ndihet. Në fakt duhet. Imagjinoni sikur Sazarin të kishte shitur Berisha, do të bënin benjatët dhe pse. Përse? Mos protestohet tani? Kjo është sfidë. Mendoj se ne jemi mbrapa. Nuk është një dështim katastrofik tani, por me që NATO nuk ngatrohet me asnjë aktivitet ushtarak në Ukrainë, njerëzit kudo duhet të rinë në alarm 24 orë 7 ditë në javë. Problemi i NATO-s është një problem rëndësor për vendet vogla si ne, sidomos në atë pozitë gjeografike. Në qoftë se Trump realisht do të tërhiqej nga NATO, do të krijonte probleme për Kosovën dhe për Shqipërinë. Në qoftë se ai nuk do të respektonte ato vende që nuk paguajnë 2%, pra nuk do të mbronte, pra duke shkelur artikullin 5, përsëri vende si ne do të ishin ato që pësonin. Jashtë më tha ambasadori Bolton.
argued for decades that the Unë dhe Europeans should qindra spend more apo on mira defense. diplomat dhe ushtarak amerikan And we failed e kemi to persuade kërkuar them to këtë do it. për më shumë se një We were dekadë. arguing to increase Dështuam defense ta spending bënim. for a stronger NATO. Ne Trump's kërkonim arguing rritjen e about the shpenzimeve failure to për një meet the NATO më të 2% fortë. commitment to undercut Trumpi flet and he 2% makes a point that many për një NATO më Americans të are dobët. sympathetic with. Why should we Ai pay? thot pse Why duhet should we paguajmë ne subsidize a German duke welfare subvencionuar state shtetin social when they won't gjerman spend 2% kur ata nuk paguajnë 2% për mbrojtjen? When Trump made this point Kur at Trump e the ngriti këtë në samitin e NATO NATO-s në summit in Bruxelles Brussels in 2018, 2018, një kryeministër europian që nuk government dua t'ia them emrin tha se ne po rritemi aq shumë ekonomikisht sa nuk mund të paguajmë 2% se shumë. Pra, në habiti, sepse ekonomia është aq e fortë sa ne nuk përballojmë që ta mbrojmë. Europa shumë vonda. Duhet t'i përmbajmë zotimit vitit 2014. You know, these are the kinds of things that Europe could solve, maybe too late now, but could solve by just Ka rëndësi se ishte viti kur Rusia së pari sulmoi Ukrainën. On spending. And why is the year 2014 significant? Because that was the year Russia first invaded Ukraine. And a lot of people in Europe, Shumë vende lindore thanë zot lufta në kontinentin e Europës dhe një luftë jo për coptimin e Jugosllavisë, por nga një sulm i paprovokuar dhe sot mbas 10 vitesh vende si Gjermania nuk e kanë plotësuar atë zotim. A lot of countries, including Germany, still haven't made it. Now people will say, well, Germany's committed to Gjermania thotë se do ta bëjnë 2028, pse jo 2025? Duhet që të zbatojnë premtimet që kanë marrë. You know, it would be nice if people reach their commitments. Rreziku në përballë është i tillë që SBA mund ta çojë shpenzimin ushtarak në 3.5 të GDP-s. Madje, nga kjo do të shkojë në nivelin e Reaganit kur ka qenë 25 ose 26% GDP-s. Kjo do të thoshte që Franca dhe vendet europiane duhet të shkojnë 4%. Sekretari i mbrojtjes britanisë tha se Britania do ta çojë 3%. Gjermania ka problem. Anijet luftarake nuk lundrojnë. Avionët nuk fluturojnë, tanket nuk ecin. Duhet të shpenzojnë më shumë që të jenë atje ku duhet të ishin. A mendoni se Trump do të ikë nga NATO? A do të ishte ky një vendim i mirë apo është një vendim i gabuar? Si mendoni? It's not clear, for example, with Trump. Nuk është e qartë se kur ai do të vendosë të ikë prej NATO-s. Mendoj se do ta bëjë me siguri. Por mbase do të ketë këshilltarë që do të gjejnë rrugë ta vonojnë. Me Trump nuk është përfundimtare asgjë derisa të jetë përfundimtare. Bide edhe mbas kësaj. Duhet gjejnë mënyra për të treguar më të zgjuar. Efekti i largimit të SBA-s nga NATO do të ishte katastrofik. Do të thoshte fundi i aleancës. Mbase një aleancë e re do ta zvendësonte, por kjo nuk do të ishte NATO. But it will not be NATO, that's for sure. Çfarë po ndodh me republikanët? Nuk po japin ndihmën për Ukrainën. Do të ndikojë kjo në rendin botëror apo është një lëvizje taktike e republikanëve që nuk i kanë votat në Kongres? Grasp how this works together in American politics, that would be understandable. It's hard for many of us to understand how it Lidhur me ndihmën për Ukrainën janë disa arsye që shpjegojnë ngërçin në Kongres. Është e vështirë për tuaj ta kuptojnë se çfarë ngjet në politikën amerikane, po nganjëherë edhe për ne këtu. Ndihma është peng nga politikanët lidhur me politikat në kufirin me Meksikën. Si të ndalojnë emigracionin legal, kërcënim ndaj sigurisë kombëtare. Administrata Biden ka luajtur keq. Kjo ngatrua me ndihmën ndaj Ukrainës, Taiwanit dhe Izraelit. Sepse disa thonë që Biden kujdeset më shumë për kufirin e Ukrainës me Rusinë, sesa për kufirin tonë me Meksikën. Politika jashtme e Bidenit është një dështim.
Por kjo nuk duhet të na pengojë të ndihmojmë Ukrainën. Tani që ka vëmendjen e Trumpit, ai ka shumë ndikim. Ai nuk donte që problemi i kufirit të zgjidhej, se do ishte më mirë për perspektivën e tij politike, dhe nuk donte që kjo të zgjidhej. Because he didn't want the border problem resolved, because he thought it would be better for his own political prospects to leave it unresolved. Kongres 75% e republikanëve do thonin se kjo është e rëndësishme për Amerikën, pra ndihma ndaj Ukrainës. Bideni nuk e di çfarë po bën lidhur me Ukrainën. Është kundër parimeve republikane të hedhësh para në një problem tuaj, kur nuk e di se kush është fundi i lojës. More affected by Trump than the Senate is. Nëse ligji shkon në Kongres do të marrë aprovim masiv. Tani është problem politik dhe procedural. Deri tani 2/3 e qeverisë federale nuk kanë fonde për këtë vit fiskal. Mbase do të zgjidhet këtë javë. It's against basic Republican principles to throw money at a problem, whether it's foreign or domestic, without knowing what the end game is. But nonetheless, problem tjetër është që republikanët kanë një shumicë shumë të vogël. Me disa largime, diferenca është 2 ose 3 vota. Një grusht njerëzish mund të ndalojnë çdo gjë. Këto janë disa arsye. Janë dhe vonesat në Kongres që patën një ndikim me Ukrainën. Po kaloj për votë, kalon. That should be resolved this week, he said, knock on wood, we'll see. And then I think after that, the problem of aid to Ukraine can be addressed. Another part of this problem is Republicans have a very thin majority in the House. Trump duket se po fiton. A është kjo nga që Bideni nuk është aq popullor, sa që edhe Trump mund fitojë ndaj tij, ç'po të ndodh? A do të votosh për Trump? We've seen him as an aberration, not as a real tendency. And it's not like he has a coherent isolationist philosophy. He doesn't have any coherent philosophy at all. And he's reacting to really to a question of how does he look most influential? How does he look most central? So he can say completely nonsensical but unrefutable things like, if I were president, Putin never would have invaded. If I were president, Hamas wouldn't attack Israel. If I were president, we would have a tariff deal with China. All of these things are highly unlikely, but there's no way to prove them wrong. It's part of Trump showing that he is the unique figure who can solve these issues. Trumpin e rrethojnë shumë njerëz nihilist, dhe ai mendon se në botë është ai vetëm i rëndësishëm. Pjesa tjetër e botës është aksidentale. So we've got in Congress, in both parties, I should say, a group. Në Kongres nga dy partitë kemi një grup njerëzish që nuk janë legjislatorë, por artista performues dhe qëllimi i tyre në jetë është të dalin mirë në median sociale. Disa kanë bërë një vrapim fantastik në kurriz të Ukrainës. Virusi i izolimit do të ikë prej Partisë Republikane nëse Trump humbet zgjedhjet që ditën e parë. Nëse fiton, ne duhet bëjmë për të njëjtën luftë, sepse presidenti është dominant politik në jashtëm dhe vendimet për sigurinë kombëtare merren nga presidenti. Po rrethohet nga njerëz këta në Kongres që nuk kanë asnjë sistem geostrategjik. But there's no doubt these people are not thinking in any kind of geostrategic sense. I mean, I guess that's the good news. The bad news is they're just not thinking about what they're doing. And in a closely divided Congress like we have now, it's very easy to say no. It's much harder to get to yes. I don't think they will serve if there's a second Trump term. I think putting his daughter-in-law at the Republican National Committee really is an embarrassment. It has nothing to do with the people involved, but it shows how few people out there Trump really trusts. And that is what is more dangerous about that, rather than these people getting the positions, is
the loyalty test that Trump will impose in a second term on his advisors, cabinet officials, and others, which is, will you be personally loyal to me as opposed to the Constitution? Obviously, the president makes the final decisions. This is not a question about advisors making the decisions instead of him. The president will always decide. But no president, including Donald Trump, is served by a bunch of yes men or yes women who simply execute the first thing that comes out of his mouth. Every other president has figured that out, but not yet Trump. And that's another real danger of what kind of administration he will have in a second term. The one ray of hope in there is that Trump will be a lame duck the minute he takes office, because the Constitution prohibits a third term, even in his situation where he'd have two non-consecutive terms. It's 2 terms, period. So if he's elected, he will be in his last term the day he's inaugurated. And it will be a Ju shpëtuat Greqin nga Stalini për latë Shqipërinë. Mbas luftës u themelua Komiteti Shqipëria e Lirë në SBA me mbështetjen e Departamentit të Shtetit. Lider ishte kryetari Frontit Kombëtar Mithat Frashëri. Partia e tij ekziston sot në Shqipëri, por nuk ka asnjë deputet në parlament. Ish komunistët janë në pushtet. Shorosh i ka ndihmuar ata shumë. Përse nuk mbështet Departamenti Nacionalistët në Shqipëri? Është diçka që është e vërtet në Shqipëri, por edhe në vende të tjera në rajon. Shumë e vështirë